Vjojnë kërkimet për kapjen e 4 shtetasve të akuzuar për vrasën një personi në bachalëk të shkodrës dhe plagosin e dy të tjerëve. Në gjare ka ndodhër e thorës 20-30 të mbrëmje së djeshme ku 3 persona janë qëlluar marëm zjarë. Për shkak të plagve të mara kanë dëruar jetë rrugës për në spital, shtetasi si Enver Barbulushi, ndërkoj që i plagosur kanë mbetur i biri Samet Barbulushi dhe Nazishega, ata janë dërguar me njerë në spital dhe ndodhen jashtë të për jetën. Autorët e maskuar kanë hyrë në lokal dhe kanë qëluar me automatik dhe më pas janë larguar nga vendi i ngjarjes me një makinë, ndërkohë që mjeti u gjeti djegur në malin Hebaj rreth 1 30 minuta pas ngjarjes. Burime nga uniformat blu të qytetit të Shkodrës bëj me se pista kryesore është të gjakmarja e familjes Barbulushi, por po mendohet edhe për një konflikt në lokal sepse 25 vjeçari ka kërkuar autorëve që të mos qillonin, ndërkohë është sekuestruar darma e krimit tip Kalashnikov. Policia ka identifikuar autorët e vrasjes dhe dyshon për 4 persona, por nuk bëhen ende të ditur emrat e tyre për shkak të hetimeve. Në akset rrugore janë ngritur minjer pikat e kontrollit janë ushtruar kontrole në disa banesa dhe ambiente.